Fuqia e kodëri elektoral, antari KQS-s Bledar Skënderi shpjegon se si do të funksionojë institucioni, kërkon kuvendit të hapë sa më parë garën. Shqiptarët do të drejtojnë 7 ministri në qeverinë e re të Maqedonisë së Veriut. Të njëjtën votohet sërish në kryet të parlamentit Talat Xhaferi. Lideri i opozitës Basha i kërkon qeverisë të Ministri e Arsimit njoftoi se libra do të jenë falas deri në klasën e 7. Opozita akuzon qeverinë për mungesën e planit masave anti-Covid. Mirëdita zonja dhe zotrin, do të jemi së bashku në edicionin informativ të orës 15 në ekranin e televizionit kombëtar Vizion Plus. Kodi i ri elektoral, produkti i marrëveshjes së 5 qershorit, hyn sot në fuqi. Antari i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, Bledar Skënderi, shpjegon për Vizion Plus se si do të funksionojë ky institucion. Skënderi kërkon parlamentit që të nisë menjëherë punën për riformatimin e KQZ-s me qëllim që në zgjedhjet e ardhshme të aplikohet teknologjia. Sot hyn në fuqi ndryshime në kodin zgjedhor që reflektojnë çështjet e dakordsuara mes Partisë Socialiste dhe Opozitës në marrëveshjen e 5 qershorit. Risia e parë e këtyre ndryshimeve është Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, e antari aktual i KQZ-s Bledar Skënderi shpjegon formulën e institucionit që do të përgatisë zgjedhjet parlamentare të vitit 2021. Do jetë një komisioner që do jetë në rol në një drejtori teknik që do merr thjesht me çështjen e menaxhimit të zgjedhjeve. Duhet një ndihmës komisioner i cili ka të përcaktuar qartë detyrat do merr me kryesisht me implementimin e teknologjisë në zgjedhje. Dhe kemi ndërtimin e dy trupave të përbëra nga 5 anëtarë. Trupa parë quhet Komisioni Regulator dhe kemi Komisionin e Ankimit dhe Sanksioneve KAS. Këto dy trupa kanë të dy nga 5 anëtarë dhe regulatori është me mandat 5 vjeçar, kurse KAS është me mandat 9 vjeçar. Skënderi vonë dukje se është rëndësishme ngritja sa më shpejt e KQZ-s për të garantuar zbatimin e teknologjisë në zgjedhje. Unë besoj se është detyrë primare e kuvendit që sapo të fillojë kjo legislaturë të merren në urgjent me reformatimin e KQZ-s së re. Sipas Skënderit, urgjent është edhe ndryshimi i kodit elektoral për të reflektuar ndryshimet kushtetuese për hapjen e listave, duke listuar çështjet që duhet të marrin zgjidhje. Duhen ndryshime të tjera në kodin zgjedhor të përcaktojnë në mënyrë të detajuar gjithë procedurat për mënyrën se si do funksionojë procesi votimi. Do hapen lista 100%, do ngelet pjesa, një pjesë e listës së hapur apo e mbyllur, do ngelet votimi me qarqe apo do bën disa rajone më të mëdha se qarqet aktuale, do detajohen sa deputet nga lista ka të drejtë të përzgjedhë një votues. Pra janë shumë gjëra që kanë nevojën urgjente që Komisioni Reformës Zgjedhore të ulën dhe besoj me një lloj akordi politik ndërmjet palëve ta vënë para të proces. Bledar Skënderi e 4 anëtarët e tjerë të KQZ-s do të qëndrojnë në detyrë edhe pak javë deri në zgjedhjen e trupës së re. Dhe përballë akuzave të opozitës për punën e këtij institucioni veçanërisht gjatë zgjedhjeve lokale të vitit 2019, Skënderi thekson se KQZ garantoi administrim të rregullt të procesit elektoral. Përplasjet politike të palëve në teren e kanë përcjellë një arkese negative te tavolina e KQZ-s. Por në them që KQZ-ja ndër vite ka menaxhuar me sukses dhe pjesa administrimit të zgjedhjeve është bërë në mënyrë shumë të mirë. Ndryshimet në kodin zgjedhor sjellin tre risi kryesore: riformatimin e KQZ-s, identifikimin elektronik të zgjedhësve, votën e emigrantëve, e cila ka pak gjasë të realizohet. Por për te këtyre elementëve, si rezultati marrëveshjes së 5 qershorit, edhe pse doqën mandatet, Partia Demokratike e LSI-ja kanë të njëjta të drejta si të ishin parti parlamentare, duke pasur përfaqësuesit e tyre në KQZ dhe në të gjitha nivellet e komisioneve zgjedhore. Në ditën që hyn në fuqi kodi zgjedhor, presidenti i Republikës Ilir Meta u ka bërë apel partive politike të respektojnë marrëveshjen e 5 qershorit. Në një postim në rrjetet sociale, Meta ka shfrytëzuar zhvillimet e fundit në Maqedoninë e Veriut për t'i dhënë një mesazh klasës politike në Tiranë. Duhet të mësojmë prej tyre dhe të kthehemi në shina sa më parë, duke nisur me respektimin e marrëveshjes së 5 qershorit dhe plotësimin e të gjitha kushteve të tjera, shkruan presidenti Meta. Ndërsa në lidhje me marrëveshjen për krimin e qeverisë në Maqedoninë e Veriut, Meta ka theksuar se rritja e përfaqësimit të faktorit shqiptar përfshir edhe mundësinë e kryeministrit shqiptar në të ardhmen, është tregues europianizues për formimin dhe forcimin e bashkëtesës në Maqedoni. Shtat
7 ministri në qeverinë e re të Maqedonisë së Veriut ose drejtohen nga shqiptarët. Numri 2 BDI-s Artan Grupi siguroi se edhe kryeministri që do të propozohet nga Partia Ali Ahmetit do të jetë me të drejta të plota. Nesër pritet të rizidet në krye të parlamentit Talat Xhaferi. Maqedonia e Veriut është në rrugë të mbarë drejt krijimit të qeverisë së re. Pas arritjes së një marrëveshje koalicioni mes Lidhjes Social-Demokrate dhe Bashkimit Demokratik për Integrim, sekretari i përgjithshëm i BDI-s, Artan Grubi, bën të ditur për Vizion Plus se shqiptarët do të kryesojnë 7 ministri. Zoti Fatmir Besimi për ministrin e financave, më pastaj kemi siguruar edhe ministrinë e punëve të jashtme, edhe kjo është një resort të cilin për herë të parë do ta drejtojnë shqiptarët që nga pavarësia e Republikës së Maqedonisë së Veriut dhe kjo konsiderohet një arritje shumë e madhe. Nga 16 ministri gjithsej, shqiptarët nga Bashkimi Demokratik për Integrim do të drejtojnë 6 ministri. Po ashtu edhe ministrinë e shtatë, ministrinë e bujqësisë do ta drejtojnë partneri i koalicionit i Lidhjes Social-Demokrate, po gjithashtu një parti shqiptare, Lëvizja Besa. Grupi nënvizon se çështja e kryeministrit shqiptar ka qenë pika më e fortë e ngërçit në bisedime, por sipas tij, rezultati është më i madh i arritur ndonjëherë në vendin fqinj. Kjo marrëveshje cilësohet dhe vlerësohet si marrëveshja më e madhe, më e suksesshme, më ambicioze e shqiptarëve në Maqedoninë e Veriut. Zoti Ahmeti, duke patur parasysh rrethanat në Maqedoninë dhe në veçanti në marrëdhëniet e Maqedonisë me Sofjen dhe me Athinën, dhe duke marrë parasysh nevojën për fillimin e negociatave me Bashkimin Evropian, vlerësoi që në vitin e parë nuk do të ishte e mençur që një shqiptar të drejtojë qeverinë dhe të bën kompromiset e nevojshme me Bullgarinë. Bashkimi Demokratik për Integrim bën të qartë se sipas marrëveshjes, kryeministri shqiptar nuk do të jetë teknik, por me të drejta të plota politike që mund të zgjasin jo vetëm për 100 ditë, por ndoshta edhe disa muaj. Në qoftë si marrim parasysh edhe rrethanat, nuk do të jenë vetëm 100 ditë, për arsye se kryeministri do të jetë në detyrë edhe gjatë kohës së zgjedhjeve, edhe pas kohës së zgjedhjeve deri në zgjedhjen e qeverisë së ardhshme, që do të thotë po flasim për minimumin 5-6 muaj kryeministër shqiptar në këtë vend. Ndërsa për opozitën shqiptare, e cila do të përfaqësohet me 12 deputet në Kuvendin e Maqedonisë së Veriut, sekretari i përgjithshëm i BDI-s shprehet se nuk ka treguar as vullnetin minimal për bashkëpunim. Këtë të njëjtë, Talat Xhaferi pritet të konfirmohet sërish në krye të parlamentit. Kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha i ka bërë thirrje qeverisë të porosisë vaksinën anti-Covid. Lideri i opozitës është shprehur se ndarja e fondeve të nevojshme dhe negocimi me Shtetet e Bashkuara dhe Unionin është çështje urgjente. Lideri i opozitës Lulzim Basha ka ngritur alarmin për blerjen e vaksinës kundër koronavirusit. Në një postim në rrjetet sociale, kryetari i Demokratëve Basha ka sjellë në vëmendje se vendet anëtare të BE-s, Shtetet e Bashkuara por edhe vendet fqinje tashmë kanë porositur doza të vaksinave anti-Covid, e vetëm qeveria shqiptare nuk ka bërë asnjë deklaratë publike për këtë. Është urgjente të përcaktohen fondet e nevojshme për vaksinën anti-Covid dhe të nisin bizetimet me BE dhe SHBA-n, në mënyrë që edhe qytetarët shqiptarë të kenë mundësi të vaksinohen kundër Covid-19, sapo vaksina e re të jetë gati, pa asnjë vonesë. Basha ka paralajmëruar se pasojat e kësaj sjellje do të jenë të rënda për shëndetin e qytetarëve. Ndaj pa humbur më asnjë ditë, duhet që qytetarët informohen me përgjegjësi dhe transparencë. Sa vaksina kundër gripit sezonal ka siguruar qeveria? Sa do të jetë fondi në dispozicion për vaksinën anti-Covid? Dhe çfarë protokollesh do të ndiqen për bërjen e kësaj vaksine? Nga ana tjetër, Basha ka akuzuar qeverinë edhe për mungesë transparence në lidhje me situatën në spitale, numrin e testeve që janë siguruar, numrin e shtretërve në dispozicion, aparateve respiratorë apo edhe sasinë e medikamenteve që qeveria shqiptare ka në dispozicion për njerëzit në nevojë. Ministri i Arsimit Besa Shahini ka njoftuar se nxënësit deri në klasën 7 do t'i përfitojnë falas librat për këtë vit shkollor. Ndërkohë, shëriturët e kategoria e përfituesve për fëmijët e shtresave të varpra deri në klasën e 12. Ndërkohë që ende nuk është publikuar plani se si do të bëhet ndarja e turneve në shkolla në zbatim të protokollit shëndetësor, Ministri i Arsimit ka njoftuar se deri në klasën e 7 librat do të jenë falas. Ka qenë ministrja Besa Shahini e cila përmes një mesazhi në rrjetin e saj social lajmëroi për zgjerimin e fashës së nxënësve që përfitojnë nga ky vendim. Sipas ministres, janë disa kategori nxënësish që do t'i marrin tekstet falas deri në klasën e 12.
Si pas njoftimit, kjo skem bështetse nga bugjeti shtetit prej 800 milion lekësh u vjen në ndim direkt mbi 250.000 nxënësve përfitues në të gjithë vendin, duke ulur koston financiare të familjeve shqiptare. Pas këtij vendimi ka reaguar dhe kryeministri Edi Rama, i cili thotë se nxënësit do të kenë mundësinë që të marrin falas tekstet sipas metodave të Oxfordit dhe Cambridge-it, që cilësohen si burime të dijes në Europë. Partia Demokratike akuzon qeverinë se nuk ka ende asnjë plan për hapjen e shkollave në kushtet e pandemisë, siç deputeti Albana Vokshi thotë se mungon një udhëzim i qartë sa i takon protokollit të sigurisë për të mbrojtur jetët e nxënësve dhe mësuesve. Qeveria ende nuk ka një udhëzues të detajuar, nuk ka një plan masash, nuk ka protokolle të sigurisë për mjediset dhe ambientet e shkollave. 106 shkolla në zonën që ka më shumë fëmijë. Pra në Tiranë, Durrës, Kruj, Lezhë, Kavaj, etj. Të cilat mund mos hapen këtë 14 shtator. Vetëm në Durrës janë 15 shkolla të shëmbura muajit të fundit dhe 6 shkolla listuar për të shëmbur. Ndaj sot i kërkojmë qeverisë, i kërkojmë Ministrisë së Arsimit, Ministrisë së Shëndetësisë të publikoj me njëherë udhëzuesin e detajuar, planin e masave për nisjen e vitit shkollor, të publikoj planin e shpëndarjes së nxënësve dhe të mësuesve në përklasa dhe në përshkolla, si dhe planin e transportit të tyre. Një ditë pas arrestimit, autori i krimit në Shkodër tregoi ngjarjen përpara policisë. Quar Smakaj tha se kishte vrarë gabimisht Gledis Krajën, pasi shënjestra kishte qenë Denis Halili, me të cilin ishte konfliktuar për vendin e parkimit. Zbardhet dëshmia e Stuart Smakaj, i cili vrau shokun e tij të ngushtë Gledis Kraja. I penduar dhe në gjendje të rëndë psikologjike, përpara grupit hetimor Smakaj u shpreh se ka vrarë aksidentalisht shokun e tij, pasi donte që të ekzekutonte Denis Halilin. Smakaj shtoi se ai nuk e dinte që Kraja ishte në makinën drejt së cilës qelloi me brëshëri plumbash. Ai ka qelluar nga kati i dytë i banesës së tij, ndërkohë që shënjestra ishte Denis Halili, me të cilin kishte debate për një vend parkimi. Ndërkohë Halili është shprehur se është shtrirë në tokë dhe më pas ka parë Krajën që u rrëzua. Mësohet se shkaki i debatit mes Smakaj dhe Halili ishte parkimi i furgonit të mobilerisë. Ndërkohë në kërkim është vëllai i autorit Sebastian Smakaj. Stuart Smakaj është me precedent penal. Në vitin 2015, ai u arrestua së bashku me tre persona të tjerë, pasi sulmuan tre punonjës policie me lev hekuri duke i plagosur. Operacioni Forca e Ligjit ka zbërkuar sërish në qytetin e Shkodrës, ku ka dërguar formularët për vetë deklarimin e pasurisë dy të dënuarve për krime të rënda. Rënda 48 orëve duhet të deklarojnë pasurinë e tyre, Safet Rustemi, njohur me mbiemrin Bajri dhe Sirian Alia. Bajri ndodhet në burg në Shqipëri, pasi është dënuar me 9 vite nga qytetata belge për organizatë kriminale. Nga ana tjetër, Sirian Alia është gjithashtu i dënuar për pjesëmarrje në grup të strukturuar kriminal. Pushimi i çështjes ndaj kryebashkiakut të Bulqizës për opozitën nuk ishte surprizë. Lirim Gjata tha se vendimi për të nxjerrë të pasër Lefter Allën, që u shfaq në video duke konsumuar drogë, u mor me urdhër të Edi Ramës. Video e kryebashkiakut ilegjitim të Edi Ramës, që merr kokainë, ishte shokuese kur u bë publike, por për Edi Ramën ky fakt nuk ekziston. Një përdorues kokaine do të vazhdoj të jetë në kryet e bashkisë, duke mos bërë dallim nga tutori i tij politik në kryet e qeverisë. Një kryebashkiak i droguar, apo një kryebashkiak me të kaluar kriminale, që trafikon gra dhe vajza, një kryebashkiak përdhunues, apo një kryebashkiak trafikant droge, është modeli që Edi Rama ofron sot në qeverisje. Kryebashkiaku i Bulqizës është pasqyra ku të gjithë mund të shohin Edi Ramën e kokainës. Zaptimi i hapësirave publike për gjatë vijës së liçenore u ka kushtuar mbylljen e aktivitetit disa bizneseve në Pogradec. Bashkia dhe Agjencia Kombëtare Bregdetit kanë ushtruar kontrolle në të gjitha stacionet e plazhit. Bashkia Pogradecit si dhe Agjencia Kombëtare e Bregdetit janë në teren duke kryer kontrolle lidhur me menaxhimin e vijës liçenore nga subjektet e licencuara. Kontrollet kanë si synim jo vetëm stacionet e plazhit, por edhe mjetet lundruese që jepen me qira për qytetarët. Aksioni që ne ndërmorëm ishte për subjekte që janë të paliqensuara nga i Albania. Jemi në vazhdim të kontrollit të vazhdueshëm
kontrolluam rreth 10 subjekte, për këto subjekte I këshilluam për lidhjen e kontratave të tyre me rojet kreditare, pasi rëndësi ka jeta e qytetarëve. Pjesa e subjekteve që ishin të paliqenësuara, ne vazhduam procedurën tatimore ku bëm konfiskimin të këtyre. Përpasoi 4 subjekte që ushtronin aktivitet pa leje janë proceduar penalisht nga krimi ekonomik. Ndaj tyre është marrë edhe masa e sekuestrimit të materialeve. Bashkia po gradec thotë se kontrollet do të vijojnë me qëllim dëshkimin e paligjshmërisë. Të gjithë ata që kanë zgjedhur të pushojnë që ditëve të mbetura të gushtit nuk duhet të shqetësohen, sinoptikanët parashikojnë se temperaturat do të jenë të larta, veçanërisht në zonat bregdetare. Pas rreshjeve të shiut, gjatë ditëve të fundit duket se temperaturat do të rriten sërish. Të gjithë ata qytetarë që kanë planifikuar të kalojnë fundjavën në Bregdet, do të kenë një mot të kthjellët dhe me temperatura deri në 39 gradë Celsius. Pritet që të kemi sërish rritje të vlerave termike, si në zonat bregdetare, por edhe në pjesën tjetër të vendit, duke bërë që vlerat maksimale gjatë fundjavës të shkojnë sërish në vlerat 38 apo 39 gradë Celsius, që janë vlera më të larta se vlerat normale për sa I përket muajit gusht. Kushtet e motit do të përmirësohen duke filluar nga dita e njëjtë dhe në vijim, duke bërë që kthjellimet të jenë dominante në zonat bregdetare dhe në pjesën më të madhe të vendit. Temperaturat e larta do të vijojnë edhe gjatë ditëve të mbetura të muajit gusht. Moti do të jetë I kthjellët sidomos në zonat bregdetare, por nuk do të mungojnë rreshjet në zonat malore. Fillim java do të jetë kryesisht në mbizotërimin e motit të kthjellët, vranësirat e pakta që do të jenë prezente në orët e mesditës dhe pasdites në zonat e thella malore do të sjellin edhe rreshje të pakta, do të jenë rreshje të izoluara pra. Edhe pse gjatë ditëve të fundit stuhit e erës kanë qenë të shpeshta, ditët në vijim, sipas meteorologëve, situata do të normalizohet. Futbolistët e Kukësit shprehen optimizëm për ndeshjen ndaj Slavës së Sofiës që do të luhet në Elbasan Arena. Synimi është rezultati pozitiv ndaj Bullgarëve me shpresën për të vijuar rrugtimin Europa League. Kukësi po përgatitet në Tropoj për sfidën e Europa League kundër Slavia së Sofjes. Skuadra është përforcuar me disa elementë cilësor në merkato, mes të cilëve edhe Bruno Telushi. Ish mesfushori I Partizanit shprehet optimist për kualifikimin ndaj Bullgarëve. Gjetja e trajnerit Gjega më bën të ndjem shumë mirë dhe I lumtur për këtë pjesë. Por dhe me me shokët e ekipit duke I njohur dhe duke I pas kundërshtar kam pas dhe marrëdhënie shumë të mirë dhe janë shumë çuna të mirë dhe të respektuar. Mendoj se ndeshja e parë do të jetë jo e lehtë, por ne do japim maksimumin tonë dhe me shpresën për të marrë një rezultat pozitiv. Për Telushin, një sfidë krahas fazës eliminatore të Europa League mbetet edhe objektivi për titullin kampion. Kukësi vati kaq vite në Super League që kërkon gjithmonë titullin kampion apo të arri sa më lartë. Edhe pjesëmarrja ime këtu te Kukësi është që të luajmë për dal kampion, për të dhënë një ndihmë ekipit për të shkuar te titulli dhe në çdo anë pozitive dhe Kukën e Shqipërisë, po dhe pjesëmarrja në Europa apo në Champions, kjo është gjitha dhe shpresoj të arrim sa më lart bashkë. Edhe harmonia duket se është një pikë fortë tek skuadra e trajnerit Gega. Kjo video tregon momente nga ajo që tashmë është kthyer në traditë tek Kukësi, teksa blerët e reja duhet të këndojnë para pjesës tjetër të skuadrës. Këtë të njëjtën Kukësi do të luajë miqësorën me ekipin e Kastriotit e më pas do të udhëtojnë drejt Elbasanit, atje ku do të grumbullohen për një javë. Sfida ndaj Slavias së Sofias do të luhet në stadiumin e ri kombëtar në Tiranë më 27 gusht. Zonjat e zotrin, kjo ishte gjithçka përgatitur për këtë edicion informativ. Për më shumë informacione dhe në çdo kohë mund klikoni në adresën tonë të internetit si dhe në faqen tonë në Facebook. Bashkë do të takohemi në edicionin qendror të lajmeve, deri atëherë shikim të këndshëm të programeve në vazhdim. Mirupafshim.